Sa I përket betejës elektorale, si duket... sepse tashmë lëvizja edhe forcave politike, duket se kanë përshtypjen vëmendja është përqendruar në Shkodër, ku do të jetë edhe gara më e fortë. Siç e kemi thënë që nga fillimi që është të paktën zyrtarizuar betejë politike në Shkodër sa I takon bashkisë, mund të themi që këtë vit do të kemi një garë, por është shumë herët për të folur për numra. Ajo që kemi theksuar gjithmonë, faktor shumë të rëndësishëm në këtë garë janë përçarja e Partisë Demokratike në dy fraksione dhe nuk dihet se si në mungesë të një kandidati do të shpërndahen ato 8000 vota të cilat në garën e fundit janë marrë nga Xhemal Bushati, kandidati I kësaj force politike në qytetin e Shkodrës, dhe duke marrë parasysh diferenca në sjelljet e fundit mes Bart Spahis dhe kandidatës së majt ishte vetëm 2000 vota, të bënd besosh që këtë vit me të vërtet mund të ketë garë, por shumë rëndësishme se si do të sjellet ky fraksion I Partisë Demokratike I cili nuk ka pranuar që të mbështesë Bart Spahi në këtë garë, por të mos harrojmë dhe shumë të rëndësishme në qytetin e Shkodrës është se si do të sjellet aleati më I madh I Partisë Socialiste, Zoti Doshi në qytetin e Shkodrës, I cili edhe ai mund të jetë një faktor determinues për mënyrën se si do të konstituohet Këshilli Bashkiak, por dhe mënyrën se si do të qeveriset Shkodra në 4 vitet e ardhshme. Ajo që mund të themi deri në këtë moment është që kemi pasur sinjale të mira që nga Zoti Doshi, I cili ka marrë pjesë edhe në disa takime elektorale në zonën e Postrribës për të kërkuar votën dhe për të kërkuar mbështetje për Partinë Socialiste dhe për kandidatin Zotin Benet Beci, por është ende herët, siç e thash dhe pak më parë, ku duhet marrim paksa parasysh edhe mënyrën se si do të përgjigjet, si do të përkthehet në vota afrimi I deputetit Çela pranë kampit të majt. Janë shumë faktorë të cilët këtë herë e kurzojnë dhe e themi fare mirë që do të ketë garë në Shkodër, por a do të jetë ky rasti hera parë në histori që do të thyhet bastioni I djathtë, është ende herët ta themi. Por nuk e morën as kur s'kishin as kandidat dot. Ka fillu fushata është ajo rubrika no comment në Euronews. Patjetër që ka filluar. Kanë zbritur në terren, kanë ndezur motorët. Patjetër që ka filluar fushata në Shkodër. Patjetër që ka filluar fushata prej kohësh, në fakt ndoshta prej një muaji, ndonë se emrat kanë qenë të pazyrtarizuar. Kemi pasur tashmë përdorin rrjetet e tyre sociale për të prezantuar takimet e tyre me simpatizantë të mbështetës, me kryetarë të grup seksioneve dhe të organizatave në rastin e Partisë Socialiste. Në të gjithë qarkun, shohim shumë humanizëm në të dyja rastet, kryetarë që afrohen tek shtresat në nevojë, por dhe kandidatë cilët shohin pika të ndryshme të qytetit të Shkodrës që ndoshta deri në këtë moment nuk I kanë njohur më parë. Pra kemi një dashamirësi shumë të madhe, një lumturi dhe një s'di ç'a them. Qyteti I Shkodrës është thyer në shtëpinë e tyre që ndonë se në normalitet themi drejtën në të dyja rastet. Para se të bëhej kryebashkiak, Zoti Spahia nuk ka jetuar në Shkodër, por dhe Zoti Beci ka qenë me politikë në puk i zhvendosur nga Partia Socialiste, por kohët e fundit janë afruar në Shkodër për të nisur atë betejën e tyre për bashkinë e Shkodrës. Të dhurë të falenderoj shumë, tashmë kam përshtypjen se palet do jenë edhe më të pranishme në fushën e lojës, pasi kanë mbyllur dhe këto hallet e listave për këshillat bashkiak. Pa tjetër.